Shqipja dhe Santjana janë dy nga banorët më të zhurmshme të shtëpisë Big Brother VIP Kosova. Ata të dyja, përveç se që krijojnë debate të ashpra me banorët e tjerë, shpesh kanë debatet me njëra tjetrën. Santjana sot ka bërë një debat me zyshum të lartë duke akuzuar Shqipen se ka bërë Albën të duket keq para publikut. Ti ke thënë që nuk i përkrat shiftet, këtu nuk është vend për dashuri, ka thënë Santjana për Shqipen. Shqipja nuk e ka pranuar këtë duke konsideruar mashtruese, pasi që ajo tani po i përkrah Lumbardin dhe Kaderin në lidhje që kanë filluar. Ky debat i tyre ka vazhduar të ashpërsohet dhe me siguri do të ketë hapësirë në primën e sotme. Banorja nga Shqipëria e Big Brother VIP Kosova, Shipe Hyseni, mbetet ndër personazhet më të komentuar të shtëpisë së famshme. Nxitja për të bërë pjesë e Big Brother VIP Kosova, Shipja u shpreh se erdhi nga ana e vëllait të saj. Gjatë një diskutimi së fundmi, ajo tha se vëllai i saj që ka insistuar që ajo të bëjë pjesë në reality show, ai më ka shtyrë të futem këtu, më tha shkoja fitoje çmimin e madh, ka thënë Shipja. Kujtojmë që në spektaklin e së premtes Shqipja mori një befasi publikisht nga vëllai i saj. Ai hyri në shtëpinë e Big Brother VIP për një takim me motrën e tij, pikërisht në natën kur Shqipja dhe festoi ditëlindjen. Shqipja ditët e fundit është e shënjestruar nga banorët, kjo për shkak të deklaratës së saj se muajin e parë i ka studiuar të gjithë banorët, ndërsa tani është koha që ajo të luajë fort pasi qëllimi i saj është fitoria. Banorja Big Brother VIP Kosova 2 e Donna James po pëlqejet mjaft shumë nga publiku deri në këtë pikë të lojës. Ajo ka treguar shumë të pathënë në lidhje me jetën e saj në Gjermani, po ashtu ka folur edhe për familjarët. E njëjta ka qenë së fundmi duke biseduar në obor me Kaderin Albin, u edhe ka folur për gjyshin e saj. Transgjinorja nga Suerega ishte shqetësuar për shëndetin e tij pas transformimit që bëri. Thoja mos po beson infarkt kur më shet çik, u shpreh ajo. Mjondja ka treguar shpesh se si është paraqyquar nga familjarët dhe se ka vite që nuk ka qenë në vendin e saj të origjinës, në Suareg. Sidoqoftë, Donna në këtë format ka fituar zemrat e të gjithëve me sinqeritetin dhe çiltërsinë. E Donna në një bisedë me banorët ka zbuluar detaje nga jeta e saj në Gjermani, teksa tha që jeton vetëm që nga mosha 16 vjeçare dhe se ka bler penthouse. Prej 16 vjeçë jetoj vetëm, kam penthouse, kam edhe pastruese se nuk kam kohë me fshi, u shpreh ajo. Bjondja tuti shtoi, punët mi kryen një herë në javë, se s'kam kohë. E kam bler penthouse-in 300.000 euro. E Donna ka qenë sinqert shumë herë brenda shtëpisë, duke rrëfyer edhe për punët që ka bërë dhe si mënyrën e jetesës. Ajo nuk e ka problem të ndajë çdo gjë me publikun. Se nuk i vjen tur për asgjë. E Donna njihet si një nga banorët pa filtra që Big Brother VIP ka patur ndonjëherë, duke u konsideruar si një nga banorët më të forta. Madje dhe Blero pas daljes së tij nga spektakli ka zbuluar se fitues është Blerandon ose Donën. Na mbetet të shihet pasi tashmë edhe hedhjet e finales janë shumë pranë. Shqipja është një nga banorët më të zhurmshme në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova. Ajo gjatë gjithë ditës tenton të krijojë debate me secilin nga banorët. Pas asaj që tha Azemi se Shqipja ka tentuar t'i afrohet ndryshe, ajo ka krijuar një debat të ashpër me të. Ti je një leck, i ka thënë Shqipja Azemit, duke e ndezur edhe më shumë debatin me asyrë të dyve. Debati me syre ka vazhduar të jetë me zëshumë të lartë dhe ofendime të shumta. Blerando dhe Azemi janë dy konkurrentët në raport me Albën, ndonse ajo ja ka këputur shpresën të dyve. Në një diskutim të banorëve për Shqipen, Azemi ka habitur me deklaratën e tij për të. Ai ka thënë se Shqipja i është afruar ndryshe, duke bërë të kuptohet nga banorët se ajo i është afruar për një lidhje me syre. Blerando ka qenë ai i cili ka reaguar ndaj kësaj deklarate. Ka ndjetur shumë e lindën, nuk po jo beson kërkush, ka thënë ai duke mos e besuar asaj që ka thotë Azemi. Azemin kjo e ka acaruar shumë duke u shprehur se nuk do të diskutojmë me Blerando. Dhe ka kërkuar nga ai që mos të flasë më të. Në këtë pikë të lojës, banorët kanë armë të fortë debatet e shumta me njëri tjetrin, për t'i bërë që të dalin nga vetja. Deri më tani banorët që kanë krijuar debatet e shumta janë Blerando, Shipe, Lumbardi dhe Linda. Se kush do të arrijë të jetë fituesi mbetet të shihet pasi konkurenca mes tyre është e fortë dhe çdo kush synon çmimin e madh.